që mbushën të dytë më shumë se nga 100 vjet dhe kishin jetuar bashkë të martuar dhe gazetuarja e pyet cili është sekreti i martesës suaj dhe burri përgjigjet thot towards dy fjalë you're right. Këtë drejt. Këta është sekreti. Do të kemi edhe 70 vite, pra 30 vit kemi qenë bashkë pra po shën. But you're right. Ti ke të drejtë. Kjo ishte tregimi. No Man's Land promovohet nesër në Prishtinë në një datë shumë të veçantë. Ju e keni ndërlidhur me datëlindjen e Shot Galicës. Do të ketë besoj edhe promovime në shtete tjera për zonja të tjera që përfaqësohen këtë libër, por ishte veçantë e keni bërë planifikim qysh më moti këtë datë? Po, ishte një farë rast të mirë për ne, natyrisht për ne derisa Kosova është pa shpia jone, edhe panojmë kështu, kështu po fillojmë me lansim, me promovimin e librit, edhe mandejt qofim, por ishte një datë me fatë të mirë për ne, me fillu kështu. Kështu promovimin që du të bëhet nesër në muzeun komtar? Në lapidariumi. Në mëne e muzeut komtar të Kosovës. A ty du të promovohet edhe libri tjetë? Në njëtë moment, po, të dy së bashku. Në njëtë moment. Bolsheviks at the Ballet, kjo është një seri, apo jo, e The Gentleman Adventurer. Adventure e fisnik, po. Ashtë diçka krejt në dryshje, ashtë një seri romanësh, janë historikë, plot me energji, plot me mister, plot me melodram, me pak romans, me pak humor, pak të left, por kësmet entertaining, zëmbavit së pra. Kur ka fillu trilogia, sa vite më përpara, është i pari? I pari ishte shkruar para një 4 vite, diqka, edhe po vinë qëto një 2 vite. 2 vite. Edhe ndodhen në vitin 1910, pak historik, me kostumët shumë ma elegant, me fustan shumë ma elegant, edhe një bot, po, pak ma elegant. Kur shon një titull të til, dëshira ime është që përveç që ta lexoj, ta shoh edhe të vizualizuar si një film. Keni marrë ndonjëherë deri më tash propozim që ti shëndroni në film këtë seri librash? Me një libër tjetër të mija, mora një ofertën nga një kompani për gjirim, edhe ende po presin nëse zhvillohet kështu. Më duket se këta janë shumë kinematik, adin, shumë vizual, edhe janë aktus, adin, edhe kështu duhen me qenë diqka pozitiv për ekran. Janë shumë vizual, shumë energji, shumë